Vajza e Vladimir Putinit, Katerina Tikhonova, ka një të dashur që quhet Zelenski, njësoj si presidenti i Ukrainës. Sanksionet kundër 35 vjeçares të vendosura pas pushtimit të Ukrainës nga jati kanë ndaluar udhëtimet e saj të rregullta nga Moska në Mëni, për të jetuar me të dashurin e saj të ri, ku ajo shoqëroi nga roja e shërbimit sekret rus. Zbulimi vjen nga një investigim i medias së pavarur ruse, Ai Stories dhe Der Spiegel në Gjermani. Më herët, Katerina Tikhonova, më e reja nga dy vajzat e Putinit nga martesa e tij me ish zonjën e parë të Kremlinit Ludmila, ka qenë e martuar me miliarderin më të ri të Rusisë, Kirill Shamalov, 40 vjeç. Ata u ndanë në vitin 2017, kur ajo nisi marrëdhënien me yllin e baletit, që po ashtu kishte qenë më herët i martuar, dhe kishte dy vajza dhe një djalë me një koreografe. Vet Putin është fryrë shumë herë me rusët që jetojnë në Perëndim, pavarësisht se vet vajza e tij udhëtonte shpesh drejt Mëniut, me mbështetje të plotë shtetërore dhe shoqëruar nga rrojet e sigurisë për të kaluar kohë me të dashurin. Deri në fillim të këtij viti, para luftës në Ukrainë, ajo duket se jetonte me të në Gjermani. Hetimi gazetarve ka zbuluar të dhëna mbi Tikhonovën, Zelenski një fëmijë, dado të rrojat e sigurisë e të tjerë. Sipas tyre, gjatë një periudhe dyvjeçare, Katerina kishte udhëtuar drejt Mynihut, ku Zelenski punonte më shumë se 50 herë.